Vrasja e Bakos në Burgun Grek në akuz një shqiptar dhe një grek. Dalin të tjera detaje lidhur me vrasjen e shqiptarit Albert Bako në Burgun e Korydallos në Athinë, i cili u qellua me një thikë artizanale duke bërë vdekjen që të gjejë dhe vdekjen e tij. Në akuzë për vrasjen e tij janë dy të burgosur të tjerë, një shqiptar i moshës 33 vjeçare dhe një 24 vjeçar grek, të cilët këtë të martë janë shoqëruar në polici nën masa të rrepta sigurie. Ata akuzohen se në bashkëpunim i kanë marrë jetën Bakos. Mësohet se të dyshuarit ndanin të njëjtin qeli burgu me 35 vjeçarin shqiptar, të cilin dyshohet se e vran gjatë saj të hëne. Nga hetimet e kryera rezulton se ka qenë Iriu grek ai që e mbante Albert Bakon, teksa shqiptari ka ngulur thikën në qafë dhe kraror. Nga skena e krimit mendohet se Bako ka tentuar që të vrapojë drejt policëve të burgut, por agresorët e kanë qelluar pa pushim, duke e vrarë atë. Albert Bako njihej edhe si Arber Bako, i cili prej pak kohësh ishte transferuar nga burgu i Çania drejt atij të Korydallos, pasi pritej të dilte në gjyq. Ai akuzoi se në vitin 2014 kishte hapur zjarr me armë pranë një bar kafeje, duke lënë të plagosur 14 persona të pafajshëm. Ajo ngjarje ndodhi në mikroliman dhe atëherë u tha se Bako hapi zjarr me automatik tip Kalashnikov për shkak të një balerine rezartës për të cilën ishte xheloz. Po ashtu Bako u akuzua se kishte marrë pjesë në vrasje në tentativë të avokatit Antonopoulos e porositur nga biznesmeni Ari Flora. Mediat greke lidhin vrasjen e shqiptarit dhe me mundësinë që të jetë një hakmarrje pasi disa kohë më parë në qendër të Athinës u ekzekutua me armë zjarri avokati grek Mihali Zafiropoulos.